Gjerimi, ka një shifër? Në përgjithësi, në islam është treguar se veprat e mira minimalisht shpërblehen 11. Profeti, bekimet e Zotit qofshin mbi të, tha, Zoti ju ka treguar njerëzve se si e bën ai llogarinë e shpërblimit. Kush dëshiron ta bëjë një të mirë, po nuk e bën, Zoti ja shkruan sikur e ka bërë. Kush dëshiron ta bëjë një të mirë dhe e bën, Zoti ja shkruan 10 fish. Pastaj mund të shtohet në rastet caktuara 70 fish, 700 fish, 100 fish, 1000 fish, 1 milion fish. Vjen duke u rritur. Dhe kush dëshiron ta bëjë një të keqe dhe nuk e bën atë, nuk i shkruhet gjë, dhe kush dëshiron ta bëjë një të keqe dhe realizon, i shkruhet vetëm një e keqe. Për agjërimin, është interesante që nuk është treguar, është mbajtur sekret. Nga Zoti. Nga Zoti. Sepse ton dietarët islamë dhe kjo është mëshirë e Zotit për njerëzit. Pse? Sepse thon, po të kishte treguar Zoti se çfarë shpërblimi kanë agjëruesit, njerëzit do ta kalonin gjithë vitin në agjërim. Tha Zoti, illa sawm fa innahu li, përveç agjërimit, është i imi dhe unë di si shpërblej për të. Pra mëshirë e Zotit për ne që nuk na e tregoi se si e shpërblen agjërimin, sepse do të ishim gjatë gjithë vitit agjërushëm. Siç themi ne për vlerën e madhe të. Një shembull, si e gjërmojmë ne natën e Kadrit? Si mbushin xhamiat natën e Kadrit? Sepse e dim nata e Kadrit është më e vlefshme se 1000 muaj. Pra më e vlefshme se 82 apo 83 vite të marra bashkë. Po më në moment na kishte treguar neve Zoti ndonjë sekret se si do ta shpërblej agjërimin, njerëzit do të më thojë za, do të shkatroheshin, pra me kuptimin do të mundoheshin shumë, duke qenë gjatë gjithë kohës agjërueshëm. Prap një mirësi tjetër është surprizë, është surprizë e Zotit. Pra nëse do t'i bënim ne, për shembull, le të themi një surprizë njëri tjetrit, ose do ta bënte surprizë, le të themi njëri që ka një pasuri të madhe apo një ministër apo dikush, domethënë, surpriza e tij varet nga grada që ai ka ose nga pozita që ai ka. Shkakton emocionin apo po kur surprizën ta bën Zoti gjithsesi. Për këtë arsye ta profeti bekimet e Zotit qofshin mbi të, tha agjëruesi ka dy gëzime, tha interesante. Gëzimin në momentin që e çel, se e mbylli adhurimin, i pranohen lutje dhe duat edhe ushqehet fundja fundit sepse është pjesë e natyrshmërisë. Çdo njeri kur ushqehet gëzohet. Dhe gëzimi i dytë, mahnitja e tij kur takoi Zotin në botën tjetër se çfarë ka përgatitur për të si shpërblim duke qenë se ka agjëruar Ramazanin.